Bashkia po Gradec ju fton në festën e verave 2017. Festa organizohet në datat 22, 23 dhe 24 dhjetor 2017 në sheshin e qytetit para kinemas. Hapja festës do t'jetë në orën 18:30 në shesh dhe do të performoj muzikë të përzjedhur grupi mirë njohur Fisnikët. Ftojmë banorët dhe vizitorët të festojmë së bashku këtë festë tradicionale popullore. Bashkia po Gradec organizon konkursin e verës pije më të mirë të bardhë dhe të kuqe me rast në festës e verave 2017. Ftohen banorët e po Gradecit, prodhuesit e verës, të sjellin për konkurim dy shishe me verë, pas një shënim apo etiketë përkatëse. Një uri speciale me degustator do të shpallë verat fituese. Shishet me verë jeni të lutur t'i dorëzoni pranë sportelit bashkisë po Gradec deri me datën 20 dhjetor 2017. Sjellim në vëmendjen tuaj se Bashkia po Gradec organizon sërish konkursin për poezinë, pikturat dhe fotografinë më të mirë me motiv verën pije dhe traditën po gradecare. Ftohen konkurrentët që krijimet dhe punimet e tyre ti depozitojnë dorazi pranë recepcionit bashkisë ose mund t'i dërgoni në adresën elektronike festivalvera2017@gmail.com deri me datë 20 dhjetor 2017. Për gjithë fituesit ka vlerësi monetar të shoqëruar me një dhuratë simbolike. Gjatë ditëve festive të festës së verave 2017 edhe këtë vit nuk do të mungojnë tezgat në shërbim të gjithë të interesuarve që dëshirojnë të tregtojnë verën e tyre apo produkte ushqimore tradicionale. Nëse jeni të interesuar, duhet të aplikoni me kërkesë pranë sportelit bashkisë po Gradec, jo më vonë se data 20 dhjetor 2017.